Një përshëndetje të nderuar shikues, këto janë lajmet e mesditës këtu në Top Channel. Në Shqipëri shkojnë në 6 numri personave të prekur nga koronavirusi, 4 rastet e reja u konfirmuan në mbrëmje nga Ministria e Shëndetësisë. 3 prej tyre të afërmt, babait dhe djalit që shënuan 2 rastet e para në vendin tonë dhe janë të izoluar në infektiv. Ndërsa tjetri është një 31 vjeçar që nuk ishte lidhje me këtë familje, por kishte mbritur nga Milano, ku kishte shkuar për të vizituar në spital një të afërmt të tij. Mjaftuan pak orë në spital që të merrte infeksionin me vete në Shqipëri. Gjatë edicioni informativ me anë të gazetarëve, Top Channel do të sjell një panoramë të situatës koronavirusit në Shqipëri, por edhe se si po merren masat për parandalimin e përhapjes. Fillimisht do të lidhemi me gazetaren Alma Demiraj. Alma, si është gjendja e të infektuarve sot? Po ardi unë sa po kam mbritur nga spitali infektiv, ku tashmë janë në trajtim mjekësor vetëm 3 pacientë të cilët kanë rezultuar pozitiv nga 6 që është deklaruar pra se janë konfirmuar pozitiv me koronavirus. 3 pacientët e shtruar në infektiv, pra bëhet fjalë për 2 të parët dhe 31 vjeçarin që erdhi nga Milano, janë në gjendje të stabilizuar, më kanë thënë mjekët, nuk kanë komplikacione, por ato po trajtohen në infektiv. Ndërkohë për 3 pacientët e tjerë, të cilët sërish kanë rezultuar pozitiv, është menduar që të trajtohen në kushte vetë karantinimi pasi nuk kanë shfaqur simptoma pra. Ndërkohë në shërbimin infektiv tashmë janë bërë gati, është boshatisur edhe kati i dytë për t'i vënë në dispozicion të personave që pritet të rezultojnë pozitiv, pasi numri të prekurve dyshohet të jetë edhe më i madh. Kjo pritet të deklarohet edhe në komunikimin e përditshëm që do të ketë tashmë Ministria e Shëndetësisë, pra pas pak çastesh janë duke biseduar, duke koordinuar të dhënat e fundit rreth situatës së koronavirusit. Dyshohet që ka numër më të madh të prekurve, pasi edhe kontaktet e personave të parë, të cilët presupozohet që sollën virusin në Shqipëri, kanë patur kontakt të gjerë, siç dhe kemi thënë më përpara. Djali 28 vjeçar infektoi të atin, por i ati ka marrë pjesë në një varrim ku minimalisht mund të ketë qenë 150 vetë të tjerë, po kështu kanë prej 2 javësh ato ndodheshin në Shqipëri dhe kanë vijuar normalisht jetën pa kufizuar as pak as kontaktet me të tjerë, duke parë si mundësi që mund të kenë kontaktuar me një numër më të madh njerëzish dhe numri të prekurve të jetë edhe më i madh. Por megjithatë, kjo nuk do të thotë që duhet të krijojmë panik. Virusi tashmë e kemi brenda territorit shqiptar, mund të ketë edhe më herët, por tani u diagnostikuan në rastet e para dhe ajo që bëjnë apel mjekët është të mos panikohemi. Të mos ngjallim panik sepse nuk bën mirë, pra shkon në kat të kundërt, ndërkohë që virusi mund të trajtohet në shërbimin infektiv tek ne. Madje gjatë orëve të vona një natë më parë ka patur mbritje të personave të cilët mendojnë kanë njohur personin, pasi normalisht duke shkelur etikën është identifikuar pra rasti i parë i cili u diagnostikua me COVID-19, është një shkelje etike, kjo duhet thënë, dhe kështu të tjerët që kanë kontaktuar janë friksuar dhe janë drejtuar në spitalin infektiv për të marrë tamponët, por kjo është një shkelje e protokollit. Pasi për të drejtuar në spitalin infektiv duhet të telefonojnë numrin 127, e cila është urgjenca, e cila koordinon dhe transporton drejt infektivit personat e dyshuar. Pra edhe njerë për qytetarët në asnjë mënyrë nuk mund të shkojmë vetë me automjetet tona drejt infektivit, pasi nuk pranohemi, por mund të jemi burim i transmetimit të infeksionit. Nëse njoftojmë 127-ën, kur ne dyshojmë që mund kemi patur kontakt me një person i cili tashmë është konfirmuar pozitivisht ndaj COVID-19, duhet të telefonojmë 127-ën dhe më pas autoambulancat bashkë me grupin e infermierëve të veshur me veshje të posaçme për të mos transmetuar virusin, do të na çojnë drejt spitalit infektiv dhe ku merret tamponi dhe trajtimi i mëpatshëm sipas protokolleve të përcaktuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Ka patur shumë raste të tilla, pra që kanë shkuar në mënyrë individuale, por nuk janë pranuar me të drejtë nga shërbimi infektiv, pasi kështu mund të infektojmë njëri tjetrin, mund të përhapim më në masë virusin e ri, pra që është shfaqur. Edhe një herë
ajo çfarë duhet thënë, çfarë mjekët na këshillojnë është të mos panikojmë njëri tjetrin, por të respektojmë kushtet higjieno-sanitare, ato që janë thënë më herët, larja e duarve, distanca rreth 1 metër nga personat e tjerë, të mos përqafohemi, të mos takohemi me duar siç e kemi theksuar dhe vazhdojnë ta ritheksojnë edhe autoritetet në mënyrë që të mund të evitojmë, pra të minimizojmë rastet që do të preken nga virusi i ri që tashmë e kemi në territorin e Shqipërisë. Megjithatë, të dhënat më të fundit do t'i kemi nga komunikimi i përditshëm që pritet të bëhet nga momenti në moment nga Ministria e Shëndetësisë. Mirë, Lajme, do të presim raportimin e fundit Ministrisë së Shëndetësisë. Ishim me Alma Demira. Në ekspertët danë detaje për rastet në studion e programit Open këtu në Top Channel, gjendjen e të infektuarve dhe se si po trajtohen, dhe gjithë hetimin epidemiologjik për personat e afërt që kanë pasur kontakt me 2 të infektuarit, që siç edhe rezultoi 3 prej tyre janë prekur. Koronavirusi mbri në Shqipëri. Ka qenë një 28 vjeçar që ka udhëtuar drejt Firencës për disa ditë dhe më 26 shkurt është kthyer në Shqipëri nëpërmjet pikës kufitare të Muriqanit, ku dyshohet se më pas ai ka transmetuar virusin edhe babait të tij. Najada Çomo, shefja infektivit në QSUT, tregoi për gjendjen e tyre gjatë një interviste në emisionin Open në Top Channel. Janë në gjendje të kënaqshme nga ana shëndetësore dhe që po marrin gjithë ndihmën e duhur. Në spital shtrohet forma e mesme dhe forma e rëndë dhe këta persona, për fatin e mirë, nuk janë të rënduar, se ndryshe do ishin në repart terapie intensive, që është vendi ku shtrohen pacientët me rëndesë më të madhe, janë në gjendje të mesme nga ana shëndetësore dhe është akoma herët për diskutuar, për arsye se akoma nuk kanë bërë 24 orë. Por si mbriti 28 vjeçari në QSUT? Pacienti ka shkuar në sistemin privat, pra është paraqitur në sistemin privat. Sistemi privat e ka referuar ke 127, 127 është konsultuar me ne. Ne kemi pyetur për shenjat e pacientit dhe natyrisht ne i kemi gjëmuar, si thuash, në mënyrë që të bënim, të merrnim tamponin dhe të kryenim menjëherë analizat. Shefja infektivit tregoi se me çfarë medikamentesh po trajtohen 2 rastet e para me koronavirus në Shqipëri. Kanë pneumoni, pra i ftohti i mushkrive në pjesën e poshtme. Dhe pa diskutim, në një pneumoni që shtrohet në spital, ti në mënyrë absolute ke për të përdorur edhe antibiotikët, pa çka se shkaktari që është konfirmuar nga anë laboratorike është shkaktar me natyrë virale, do përdoresh barna antiviral dhe këta persona janë duke marrë edhe barna antiviral. Antiviral dhe antibiotik. Antibiotik. Janë dhe barnat që janë ofruar, siç janë barnat që përdoren kundër virusit HIV, pra kaletra, është klorokina, për këta 2 pacientë që kemi? Ta kthej përgjigjen. Është klorokina 2 që është antimalarik, por që në studimet që janë bërë në vendet që e kanë përdorur, është quajtur e suksesshme, dhe treta është remdesidaviri, i cili është një antiviral i ri, i cili akoma nuk e ka marrë vullën finale si barë që përdoret të këta pacientë. Ndërkohë Silva Bino tha se pas izolimit të tyre ka nisur hetimi epidemiologjik për të zbuluar personat e afërt që kanë patur kontakt me 2 të infektuarit. Kemi hetuar sot mbi 30 persona, të cilat kanë pasur kontakt. Një pjesë të mirë tyre është marrë edhe mostra sipas rasteve. Kemi hetuar edhe kontakteve, pra kemi një hartë. Nxënësit e shkollave të kësaj Kemi një hartë të kontakteve, po përfshirë edhe një shkollë ku është frekuentuar nga një kontakt i këtyre personave, kështu që ne kemi bërë hartën tonë dhe jemi në proces. Personin që është i smurur në njoh personalisht, madje nuk e dija që ishte ai dhe më telefonoi nga dhoma sot mëngjes, e njoh personalisht. Një rast tjetër person kontakti e njoh personalisht dhe kam njoftuar personalisht profesoresh Silvën sot para dite për kontakte mundshme, kam informacion edhe për varrimin që kanë qenë para 2-3 ditësh, kam informacion të cilën kam darë me doktor Silvën gjithashtu që personat kanë qenë me shenja klinike më të agravuara 2-3 ditë më përpara. Pra këto janë informacione që më kanë ardhur në telefon dhe natyrisht që i kam këshilluar të marrin 127 në telefon dhe ndërkohë kam njoftuar profesor Silvën paralelisht dhe sot mbasditë aty ju janë marrë mostrat në shtëpi. Në mbrëmje spitali infektiv është kthyer në karantinë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtje Sociale u lutet qytetarëve të lidhen me urgjencën kombëtare në numrin e telefonit 127.
Apeli lëshohet sidomos për njerëzit që paraqesin disa simptoma si vështirësi në frymarrje, sidomos personat që kanë histori udhëtimi me vendet e prekura apo që kanë patur kontakt me të infektuar. Në qendrën e urgjencës ndodhet tani gazetari ynë Muhamet Veliu. Përshëndetje, si është fluksi i telefonatave në numrin 127, Muhamet? Ardhi të përshëndes nga njësia e koordinimit në qendrën kombëtare të urgjencës, do të thoja, këtu ndodh edhe përballja e parë me betejën e nisur me koronavirus. Gjatë 24 orëve të shkuara, këtu kanë mbërritur 3027 telefonata, nga të cilat 1128 qytetarë kanë kërkuar informacione në lidhje me koronavirus, kanë shprehur shqetësimet e tyre dhe kanë marrë këshillat e nevojshme. Ndërkohë, përsa i përket të ditës së sotme, deri në këtë moment që jam duke raportuar, këtu kanë mbërritur 687 telefonata. Telefonatat mbërrin tek operatorët, të cilët janë në rreshtin e parë dhe në momentin kur ata nga informacioni që marrin nga qytetarët detektojnë të dhëna të cilat lidhet me simptomat e koronavirus, vijon procesi i skanimit pikërisht këtu të këto dy zonja, të cilat janë mjeke, janë këto të cilat vendosin nëse këtyre qytetarëve duhet të dërgohet tampon për të vijuar më pas me testin për koronavirus. Edhe gjatë ditës sotme ka një fluks të madh telefonatash nga qytetarët, të cilët duan të këshillohen dhe tregojnë për simptomat që ata kanë. Po Ardi? Po, Muhamet, unë të falenderoj për këtë informacion të drejt për drejt e rëndësishme është që telefonohet në numrin 127, ishi me Muhamet Veliun. Radhët e gjata në supermarkete pas daljes e lajmit për 2 infektuar me koronavirus në Shqipëri ishin surreale një ditë më parë. I njëjti fenomen ka ndodhur edhe në Itali pak javë më parë, por më pas u pa se ishte një alarm i panevojshëm pasi furnizimi nuk mbaron. Për të njëjtën gjë, po përpiqen të sigurojnë njerëzit edhe këtu në Shqipëri. Lidhemi me gazetaren Kristi Gongo. Kristi, çfarë po bëhet për të qetësuar qytetarët? Ardit, përshëndes, nuk ka vend për panik, situata është qetësuar, duhet thënë që në orët e para të mëngjesit është bërë furnizimi si në tregje, por edhe në supermarkete, ndërkohë që ka pasur një fluks mëngjesin e sotëm, kryesisht kanë qenë mosha e tretë, pensionistët që kanë dalë, por ka qenë një pazar i zakonshëm, pra nuk kanë marrë më shumë produkte se që duhet për një ditë. Ndërkohë që duhet thënë që produktet nuk mungojnë, ata tregtarët kanë bërë furnizimin e duhur për të shitur të gjitha produktet që kanë nevojë blerësit. Ndërkohë që jemi këtu me Romario Dulla, i cili është njëkohësisht edhe fermer, por edhe tregtar. Si ka qenë situata? Ka pasur kërkesë më shumë se zakonisht? Normalisht, domethënë kërkesat kanë qenë pak më të dëndura, sepse njerëzit jetojnë me panik, sepse domethënë disa thonë do mbyllen kështu. Nuk ka vend për panik, sepse ne kemi dhe prodhimet tona. Aktualisht, domethënë, shkojmë në Korç, ngarkojmë patate, moll, normalisht si gjithmonë. Në Divjak ngarkojmë karrot, në Fier domate, speca, pak a shumë jemi të kompletuar. Pra nuk do të ketë bllokim të supermarketeve apo tregjeve? Jo, absolutisht jo. Përkundrazi, dhe disa thonë domethënë luajnë çmimet, po përkundrazi çmimet kanë filluar po bien. Për shembull, kastraveci, domatja, speci, sepse vera po afron. Por ka që përfitojnë edhe nga situata. Po, ka që përfitojnë edhe nga situata, por këtu te ne jo. Ne kemi edhe një pikë tjetër në kombinat dhe po funksionon i njëjta gjë. Ardi, në fakt, siç mund ta shikoni, edhe vetë tregtarët kanë marrë masat e duhura me doreza, me maska, duke qenë se janë në kontakt me blerësit. Por le të shikojmë më tepër se çfarë po zgjedhin blerësit për sot. Si kaloni mirë? Jemi live në Top Channel? Ju shoj që keni marrë fruta. Kujdeseni gjithmonë? Po, këto ku shkojmë ne pak. Është një pazar i përditshëm. Për ditë. Nuk ka vend për panik se u tha që do... Bojqa doja e diret, po në kapi. Do të mund të rëm njerëz për të punë. Ju kujdeseni për të marrë vitamina C. Kina ble edhe vitamina i marrim. Faleminderit. Edhe origjinale. Gjithë të mira. Ndërkohë, le të shikojmë këtu që edhe radhët
e blerësve janë shtuar disi. Shoh që kanë marrë së shumti portokall. Zonjë, përshëndetje. Jemi live në Top Channel? Okay. Mirë, Kristi, unë të falenderoj për këtë lidhje të Okay, drejtë Ardish, për drejtë. kjo është kërkesa. Duhet pasur parasysh që nuk është nevoja për panik, pasi ushqimet nuk mbarojnë dhe ka furnizime mjaftueshëm. Faleminderit Kristi Gongo. Në portin e Durrësit është rritur orët e fundit fluksi pasagerëve që vinë nga Italia me tragetet që nisen nga jugu i Gadishullit Apenin. Shumica prej tyre pranojnë se ndjehen më të sigurt në Shqipëri, ndaj kanë marrë rrugën e kthimit, të tjerë të detyruar për shkak të mbarimit afatit 3 mujor të qëndrimit atje. Lidhemi me gazetaren tonë Vali Qyrfyqe, e cila ndodhet në port ku ka folur sot me shumë prej tyre. Vali, përshëndetje, sa pasagerë kanë ardhur sot dhe a ka mes tyre nga ish zonat e kuqe, pasi tashmë e gjithë Italia është në karantinë? Përshëndetje Ardi, është e vërtet që mëngjesin e sotëm me 2 tragetet e linjës së Barit kanë mbritur në portin detar të Durrësit 630 udhëtar, shumica e cilëve familjar të emigrantëve, por edhe emigrantë të cilët janë detyruar të kthehen në Shqipëri, në dheun e tyre, për të kaluar këtë periudhë të vështirë që po kalon shteti fqinj. Shumë prej këtyre nuk e kanë idenë që koronavirusi i ri është përhapur edhe në vendin tonë ditët e fundit, ndërkohë që ky shesh këtu në mëngjes ka qenë plot me udhëtar të cilët prisnin automjetet dhe autobusët për të rimarrë udhëtimin drejt qyteteve të tyre. Vinë nga të gjitha zonat e Italisë, e cila është ndëruar tashmë një zonë të kuqe e gjitha, por ata që ne kontaktuam dhe siç do t'i ndiqni në vijim, kanë pranuar se vinë nga zonat Torinos, Reggio Emilias, Parmas, që kanë qenë zona të kuqe. Për më tepër ndiqni intervistat e tyre. Ju jetoni në Itali? Jo, unë isha 3 muj. Më qenë në Tortoreto, po atje në zonën time nuk ka pasur probleme me gripin. Po pse u kthyet? Po e marrova kohën e. Franca. Si është situata atje? Më nëshë se në Itali. O ktheva se ka i do vi prap, kam punë të mirë. Nga Franca. Nga Franca, dhe. Po. Si është situata atje? Shumë mirë. Shumë mirë. Po ju pse po ktheheni? Po, kem shku për vizitë dhe do kthehem në Shqipëri. Keni frikë nga koronavirusi? S'kem frikë. Situata kot fare ti egzagjerime të papara. Kot. Do me thënë, mos dilte, mos bëja ne, im të detyruar atje që kemi kushin mëngjes, do me thënë për të kapur këto hallet tona, po situata atje është, do me thënë, kot fare. Ka kufizime, lëvizjesh? Ka kufizime, po zot atje njëri, në Parma është komplet normale. Këto janë, për mua, ka thënë Sokrati 2400 vjet para, ignoranca të vret. Edhe të tërë, është kjo, për arsye se në shtet dhe në pushtet nuk ka doktora, ka budallëj. Ju nuk keni frikë nga virusi i ri? Frikë, po erdhi, futu dhe në brit të kaut, thot populli. Që do i bëj? Masat në rregull janë, nëse unë kam virus të izolohem. Unë vuaj në azma, jam azmatik. Patët frikë nga koronavirusi? Virusi na bën vend për një herë, prandaj familjet vendosën që të jemi në Shqipëri. Në fakt, tragetet që do të nisen sot drejt Barit dhe Brindisit janë të fundit, që do të nisen nga Shqipëria drejt Italisë, ka qenë Ministria Balluku, e cila ka marrë një vendim të tillë për ndërprerjen e të gjitha rrugëve ujore mes Shqipërisë dhe Italisë. Italia është e gjitha në një zonë të kuqe, ndërkohë kryeministri italian Giuseppe Conte njoftoi hënën në mbrëmje se janë vendosur kufizime lëvizje në të gjithë vendin në përpjekje për të penguar zërimin e koronavirusit dhe se e gjithë Italia është në izolim. Italia është zgjuar sot e gjitha në karantinë. Udhëtimet janë kufizuar në të gjithë vendin, mbledhjet publike janë ndaluar po ashtu pasi qeveria firmosi masa strikte të karantinës për të ndaluar përhapjen e koronavirusit të ri. Masa e paprecedent është në fuqi deri më 3 prill dhe prek të gjithë popullatën e Italisë prej më shumë se 60 milion banorësh. Italia është bërë vendi më i prekur në Evropë pas Kinës, me numrin e rasteve që i ka kapërcyer shifrën 9.000 dhe ka shkaktuar 463 viktima deri më tani. Sipas rregullave të reja, lejohet udhëtimi vetëm për punë urgjente ose arsye shëndetësore, por njerëzit mund të kthehen në shtëpitë e tyre nëse janë diku tjetër.
Shkollat dhe universitetet janë mbyllur, ndërsa bizneseve u është kërkuar t'i lënë pushim punonjësit. Baret dhe restorantet lejohen të qëndrojnë të hapura nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 6 të mbrëmjes dhe vetëm nëse është e mundur që të mbahet një distancë prej të paktën 1 metër mes klientëve. Institucionet fetare po ashtu do të qëndrojnë të hapura përsa kohë që njerëzit mund të qëndrojnë në të njëjtën distancë larg njëri tjetrit, por ceremonitë si martesat, pagëzimet dhe funeralet janë të ndaluara. Është momenti që ne të tregojmë të përgjegjshëm, nuk duhet lejojmë dobësi. Të gjithë duhet heqin dorë nga diçka për të mbrojtur shëndetin e qytetarëve. Marketet e hapura gjatë natës në Rom dhe Napoli ishin të mbushura me banorë që blinin ushqime me shumicë, si dhe sapun dhe dezinfektues. Pamjet në televizion tregonin njerëzit që prisnin në qetësi jashtë dyqaneve në mes të natës, pavarësisht se qeveria ka garantuar se supermarketet do të furnizohen rregullisht dhe i ka kërkuar italianëve të mos e egzagjerojnë me blerje paniku. Italia ka popullatën e dytë më të moshuar në botë pas Japonisë dhe të moshuarit janë më vulnerabël ndaj virusit. Zyrtarët janë përballur edhe me telashe të tjera, ndërkohë pasi të burgosurit, të përfshirë nga paniku i infeksionit, protestuan apo u rebeluan në 23 burgje të vendit. Rebelim ky nga i cili mbetën edhe disa të vdekur. Në Lombardi nuk ka më vende në spitale për pacientët në kujdes intensiv, ndërsa qeveria ka thirrur në punë edhe mjekët në pension, në përpjekje për të lehtësuar barrën e shërbimit shëndetësor. Jemi live në këtë edicion informativ këtu në Top Channel, nderuar shikues, ku po japim një panoramë të situatës koronavirusit, jo vetëm në Itali, por edhe në të gjithë Shqipërinë. Gazetarët e Top Channel në zona të ndryshme kanë raportuar dhe do të vijojnë të raportojnë për masat që po merren për parandalimin e përhapjes së virusit. Në një tjetër pikë kufitare me një vend fqin ku infektimet shtohen nga ora në orë, në atë në Greqi, udhëtarët vazhdojnë që të kontrollohen. Lidhemi me gazetaren Doriela Çule në pikën kufitare të Kapshticës. Doriela, si po procedohet sot me kontrollet? Në fakt, ka një ndryshim ditën e sotme sa i takon kontrolleve që janë duke u zhvilluar në këtë pikë të kalimit kufitar. Pikërisht stafi mjekësor është më i shumt në numër, janë 4 persona, ndërsa më herët kanë qenë vetëm 2 të tillë, pra gjatë javëve më parë janë shtuar, por ka dhe një ndryshim të fundit që unë dua ta them tani, bëhet fjalë për skedimin e çdo udhëtari që hyn nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Pra nuk kemi më skedim të personave të huaj apo personave që mendohet se vinin nga zona të prekura apo që paraqesin rrezikshmëri, por çdo person tashmë i nënshtrohet kontrollit mjekësor, matjes së temperaturës, intervistimit dhe skedohet për të marrë të dhënat e tij, piknisjen, adresën, numër kontakti dhe të gjitha generalitetet e tjera. Gjithsesi, situata në këtë pikë të kalimit kufitar vazhdon të jetë normale. Ka lëvizje të udhëtarëve, por që përsëri mbetemi brenda shifrave mesatare ditore, janë rreth 2000 persona që kanë hyrë gjatë 24 orëve të fundit. Situata është e qetë dhe nuk është se ka as raste të dyshuara për koronavirus deri në momentin që jemi duke folur. Gjithsesi nga ana tjetër, Faleminderit Doriela Çule live nga Kapshtica. Në gjithë vendin ka nisur të dezinfektohen mjediset publike. Në Shkodër u dezinfektua një ditë më parë dhe dogana Muriqanit, nga ku kaloi edhe rasti i parë infektuar me COVID-19. Lidhemi me Klodian Zhivanin. Klodian, çfarë masash po merren sot? Po përshëndetje Ardi, edhe në qarkun e Shkodrës ka një shtim të masave parandaluese ndaj koronavirusit në 2 doganat që lidhin Shqipërinë me pjesë të tjera të Bashkimit Evropian, por edhe me shtetet e tjera. Në Muriqan dhe në Han të Hotit tashmë ka një urdhër të prerë që të kontrollohen të gjithë shtetasit që dalin apo futen nga Shqipëria. Madhi do të kontrollohen edhe ata të cilët kanë të afërm të tyre në treva shqipfolse të Tuzit apo Ulqinit, që janë vetëm pak minuta larg Shkodrës. Në 24 orë të fundit ka një rënje të theksuar, si asnjëherë më parë duhet thënë, të hyrjeve për në Shqipëri, nëse gjatë 2 ditëve të kaluara në doganin e Muriqanit pra janë futur rreth 1600 persona, vetëm gjatë ditës së sotme ka vetëm 280 vet, pra ka një rënje drastike të numrit të hyrjeve për në Shqipëri. Ndërkohë, institucionet e ndryshme, Bashkia e Shkodrës, por edhe Drejtoria e Shëndetit Publik ka marrë masa për dezinfektimin e të gjitha institucioneve publike, por edhe shesheve dhe rrugëve ku ka prani të konsideruar të njerëzve. Lajmi i mirë është se në Shkodër nuk ka panik, të paktën të qytetarët dhe po dinë si të menaxhojnë situatën. Mirë, Klodian Zhivani, faleminderit live nga Shkodra. Dezinfektime po kryen edhe në Gjirokastër. Shkojmë te gazetarja Kristina Fidhi. Kristina, çfarë masash po merren në qytetin tuaj?
Përshëndetje Ardi, edhe në Gjirokastër ka filluar në fakt dezinfektimi i mjediseve publike, sidomos parqet që frekuentohen më së shumti nga të moshuarit, vlen theksohet që në fakt qarkullimi i publikut sot në Gjirokastër, por edhe në rrezet tjera të jugut ka qenë goxha më i ulët krahasimisht me ditët normale, ka pasur një reagim pozitiv ndaj në fakt masave kombëtare dhe edhe në urgjencën e spitalit më kanë njoftuar që ka pasur shumë pak paraqitje qoftë edhe për virozat të stinës, njerëzit kanë preferuar të qëndrojnë më shumë në shtëpi, pritet që të kemi një dezinfektiv masiv të gjitha mjediseve publike, por edhe shkollave, por jo menjëherë. Për shkollat të shtyr disi dezinfektimi do lidhet me ditët që do t'i parapri rinisjes së mësimit në pikat kufitare, sidomos në atë të KKV-s, vazhdon skedimi i personave që vinë nga Greqia, sidomos nga vatrat e riskut në Greqi, ndërsa pritet që të shtohet dhe me 2 mjek, personeli mjekësor atje, për të skeduar më shumë udhëtar që po udhtojnë drejt Shqipërisë në hyrje. Vijon të mos ketë masa nga pala greke, por pritet që të ketë sa afërmi. Faleminderit Kristina Fidhi, live nga Gjirokastra. Lidhemi me Elbasanit, ku gazetarja Bruna Kurçyku do të na njohë me masat që po merren në këtë qytet. Bruna, çfarë po bën në Elbasan? Përshëndetje, ashtu si edhe në të gjithë Shqipërinë, bashkitë ka nisur dezinfektimin në ambienteve publike në Elbasan, në veçanti janë pezulluar të gjitha aktivitetet me rastin e ditës së verës për të evituar grumbullimet edhe për të paraprirë masave kundër koronavirusit. Ndërkohë, dezinfektimet nisën fillimisht në ambientet e institucioneve arsimore për të zhvendosur më pas në institucionet e tjera publike, gjithashtu në parqe, në transportin publik dhe në tregjet. Duket se në qytet nuk ka një situatë, le të themi, alarmante, përkundrazi rrugë dhe lokale qëndrojnë ende të mbushura, ndërkohë që komunitetet fetare kanë nisur të shpërndajnë pankarta sensibilizuese jo më kundër simptomave të koronavirusit apo menaxhimin e kësaj situate, por për menaxhimin e stresit dhe situatës që krijohet nga përhapja e panikut. Janë këto masat e marra deri tani. Dezinfektimet në ambientet publike do të nisin në orët e darkës, kur edhe lëvizjet e njerëzve janë më të kufizuara, ndërkohë nuk ka raste të identifikuara në Elbasan. Bruna Kurçykut, falenderoj për informacionet nga Elbasani. Edhe në Vlorë po bëhen dezinfektime, kemi tani në linjë kryetarin e Bashkisë së Vlorës, Dritan Leli. Përshëndetje, zoti Leli, çfarë masash janë duke u marrë nga bashkia juaj dhe sa mendoni se do të parandalojnë përhapjen e virusit? Sigurisht janë në bazë të planit që është përcaktuar nga të gjitha organet e qeverisjes, në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, janë marrë të gjitha masat në mënyrë që të ketë minimizim të mundësisë së përhapjes së koronavirusit në territor. Duke qenë një vend bregdetar, deri sot në territorin e Bashkisë Vlorës nuk është referuar asnjë rast. Unë sapo kam pas një komunikim me drejtuesin e Spitalit Rajonal të Vlorës dhe deri më sot nuk ka ndonjë rast të evidentuar në strukturat spitalore, ndërkohë që strukturat spitalore janë në gatishmëri të plot me mundësi trajtimi respirator për pacientët në standardet e nevojshme. Gjithashtu është vlen për të përmendur dhe për të vlerësuar mbështetja financiare që qeveria shqiptare ka dhënë për Ministrinë e Shëndetësisë për të krijuar njësi respiracioni shtesë për të gjithë ata pacientë që probabilisht mund të kenë nevojë. Ajo që është e rëndësishme për të thënë është që duhet mënjanuar paniku dhe duhen respektuar rregullat. Të mënjanohen lëvizjet e panevojshme të njerëzve për të marrë shërbime, ndërkohë që një pjesë e rëndësishme e tyre tani më merren online dhe për këtë Bashkia Vlorës ka ngritur grupin e punës i cili ka filluar prej kohësh. U bë më shumë se një muaj që strukturat e kopshteve, çerdheve dhe hapësirave publike janë disinfektuar gjatë natës ose gjatë fundjavave, ndërkohë që dje, pas urdhrit të dhënë nga qeveria, janë disinfektuar përsëri për herë të fundit strukturat arsimore të cilat janë të mbyllura. Ndërkohë që vazhdojnë të disinfektohen të gjitha ato vende që vizitohen nga shumë njerëz, siç janë tregjet publike të qytetit, biblioteka e qytetit apo hapësirat e tjera, ndërkohë që janë ndaluar aktivitetet me grumbullime masive njerëzish në mënyrë që të parandalohet sa të jetë e mundur përhapja e një virusi në të cilin njerëzimi po përballet në këtë periudhë. Leli, unë ju falenderoj për këtë intervistë drejt për drejt nga Vlora. Ishim me kryebashkiakun e Vlorës, Dritan Leli. Në Kinë është regjistruar sot numri më i ulët i viktimave që prej shpërthimit epidemisë. Ndërsa Italia është e gjitha në karantinë, Kina ka sinjalizuar progres në betejën e saj ndaj koronavirusit. Epidemia e kombinuar me një rënje të çmimeve të naftës ka shkaktuar një masakër të vërtet në tregjet financiare, duke shkaktuar miliarda dollar humbje në shkallë globale.
OBSH paralajmëroi se ka një kërcënim shumë real për pandemi, por edhe tha se planeti nuk është në mëshirën e një sëmundjeje që ka vrarë deri më tani, më shumë se 4.000 vet. Kina ka shpelosur besimin në rritje se ja ka dalë mban të vendos virusin në kontroll me presidentin Xi Jinping, që vizitoi të martën epiqendrën e krizës, Wuhanin. Autoritetet kineze njoftuan vetëm 17 viktima të martën dhe numrin më të ulët të infeksioneve të reja, 19, ndërsa Hubei me 56 milion njerëz mbetet në karantinë. Kina po lehtëson kufizimet në pjesë të tjera të vendit, me njerëzit që po kthehen në punë dhe me disa shkolla që po rihapen. Në të gjithë botën më shumë se 110.000 raste koronavirusi janë raportuar në mbi 100 shtete, me Kanadan që raportoi viktimën e parë të saj. Mongolia izoloi kryeqytetin dhe disa qytete të tjera të martën pas raportimit të rastit të parë. Në Washington, presidenti Trump tha se do të propozonte masa ekonomike thelbësore në Kongres, duke shtuar se bota është në sulm. 2 ligjvënës republikan që u takuan së fundmi me presidentin thanë se do të viheshin në vetë karantinë, duke patur frikë se mund të ishin ekspozuar ndaj virusit në një konferencë konservatorësh. Po ashtu dhe shefi i ri i stafit të Shtëpisë së Bardhë, Mark Meadows, u vendos në vetë karantinë pasi ai mund të ketë hyrë në kontakt me një person që ka testuar pozitiv për koronavirusin. Ka shqetësime se SBA mund të shndërrohet në një tjetër vatër të virusit, me të paktën 26 viktima dhe 605 raste të konfirmuara deri më tani. Të hënën pasagjerët e një anije kryesor të ankoruar në Kaliforni, me të paktën 21 persona në bord të diagnostikuar me virusin, u zbritën në tokë. Kaq për këtë edicion informativ në Top Channel, nderuar shikues, ju kujtoj se pas pak Ministria e Shëndetësisë pritet të dalë në një konferencë për shtyp për informacionet më të fundit për sa i përket situatës koronavirusit në Shqipëri. Na ndiqni në faqen tonë të internetit topvischannel.tv ose në Top News për informacionet më të reja. Tu do ndajemi bashkë, Shqipëria Live vjen pas pak.